Shëndetje gjithve, jemi në sesionin e 19 të rjedhës së bootcampit. Ende jemi në modulin e JavaScriptit, sot tentojmë të përfundojmë me këtë modul. Çka është para pa për sot? Janë këto dy koncepte të reja, promiset dhe async await, si dhe pjesa e mbetur e kohës do të investohet në ushtrime. Okej, pa humbur kohë, kalojmë të ajo se çka janë promises. Promises, shembol, ne në aplikacione cilat i ndërtojmë, shumë herë balafaqohemi me thirrja sinkrone të kalkulimeve të ndryshme. Për shembol, me prit me u marrë do të dhana prej API-it, apo me u lodu ndo një fotografia, apo më varsisht se qëfar kalkulimesh mund të ketë, apo me u bo upload një fotografi për shembull në ndonjë platform ku ta diunë në social media apo diçka. Këto ndodhin në mënyrë asinkrone, çka do të thotë se nuk e kur ndodh një kur realizohet një punë e caktuar, nuk e bllokon rrjedhën tjetër apo të punëve tjera të cilat mund realizohen paralelisht. Edhe tash me këto promises në ES6 kanë ardhë me një sintaks të rej, pra me këto promises, cilët mundemi me përdor. Qka na mundsojnë promises? Promises dhe me thonë na mundsojnë që ne të kemi një premtim caktuar për kryer e ndo një punës, se ajo pun ose do të kryet me sukses, ose do të japë, do të shfaqë ndo një gabi. E tash, promiset janë objekte. Njëjtë që shkryonim për shembull një student, apo një makinë, apo një diçka me qeles fjallën new, edhe promiset kryohen me new, edhe klasa e ka emrin promise. Promiset kanë edhe metodat e veta në prototip, edhe metodat tjera statiket cilat kemi mi pa pak më vonë. Promisi, kur starton në modin apo në state-in, në gjengjen pending, është duke prit, me ndodhë diçka. Mandej, mund të kaloj në resolved, nëse gjithçka ka shku me sukses, edhe kemi arë deri te marja e aty rezultatit cilin e kemi synu, ose mund të kaloj në state-in rejected, nëse për gjatë kohës ka ndodhë ndonjë gabim, që nuk i ka mundësu me i marë, apo me arë deri te ato dhana për cilat ka pasën synim. Këtu e keni të paraqitur edhe në mënyrë skematike shkurtimisht. Tash do të shohim edhe në mënyrë skematike pak më të zgjeruar. E thash, do të thonë se promise është klas e cila ka metodat e veta, disa në prototip e disa statike. Për shembull, shohim që në prototipi ka dy metoda që përdorem shumë shpesh, then edhe catch. Edhe këto me që mandej këto metoda kthejnë prap promisin, ti mundesh me i bot chain, do me thonë me i vendos njëra pas tjetërës. E keni pa, për shembul, ka raste ku shihni për shembul në programim diçka, e keni ku ta di një selektor, pik, show, një rezultat, mandej animate, mandej diçka, do me thonë kësaj i thonë chain, kur thiren funksionet njëri pas tjetërit. E në këtë diagramin këto për shembul shije që promisi sa po kryuar është në gjendje pending. Mandeja i mundet me kalu, ose në fulfilled, që e patëm këtu më herët, ose në fulfilled apo resolved, fulfilled, bëhet fjallë për resolved, ose në resolve, ose në reject. Edhe mandej, pasi që të kaluje në njërën prej gjendjeve, mund të thiren funksion. Për shembul then, ekzekutohet nëse gjithçka ka shku në regull, është bërë resolve, ndërsa catch ekzekutohet nëse ka hyrë në reject state, edhe jepet arsyja, reason, se pse ka hyrë aty, çka ka ndodhë të një problemi caktum, le të themi në tentim për të uploadu një fotografi në servues, ose nuk ka qenë extension, ose nuk ka qenë file i tipit cilin e pret, ose ka qenë mallësia shumë e madhe, ose diçka të ngjajshme. Mandej, kthehe do me thëmë bëhet return, sikur nga pasi që të bëhet settle, pasi që të përfundohet, kthehet një promis, mbi cilin promis prap ne mundemi mi chain
then, catch, ose funksione tjera të cilat kemi mi po që i ka prototipi. Ok, kjo është paga shumë se si bëhen chain këto. Ta shojmë se si mundemi na me definu apo me kriju një promis shumë thjesht për mes kësaj sintakse. Do me thonë ashtu që shu thash. Promise është object, edhe ti mundesh me i thonë new, promise, që nuk duhet me qenë ndryshe, nuk mund me qenë për shembull promises ose diçka ma pak ose ma shumë, duhet jetë kështu, për shkak se është e vetë gjuhës, e definuar nga vetë gjuha, nuk mund të ndryshohet. Edhe, kur ti i thu new promise, mandej kjo e pranon, në falni, e pranon një callback, i cili mund të kaloj në dy gjendje, ose resolve, ose reject. Dhe me thonë, brenda new promise, ekzekutohet një kod i caktum, edhe mandej duke u bazu në atë se a ka shku gjithçka në regull, a është kry gjithçka me sukses, ne e kalojmë promisin nga state i pending në resolve, e që do në thot me sukses, dhe me thonë, i ka marë rezultatin apo e ka kry punën për cilën është kryu, ose në rast se ndodhë ndo një gabim i caktuar, për shkak cilit nuk mundet me ardhë dirit e dhanat e prituna, ne e kalojmë promisin në reject state, në gjendjen reject, në gjendjen ku ne e shfaqim arsyen se pse ka ndodh, pse nuk është pse nuk është arrit deri te suksesi, për shembull, atë që thash më herët. Madhësia, për shembull, e tolerueshme është 2 MB, tentimi nga useri ka qenë që të uploadoj fotografi 5 MB, le të themi. Edhe e japim arsyen se pse, do me thonë, promisi në tentim për të kry një punë me sukses, ka pas pengesë, kalohet në rejected, mandej ajo rejected mundet me u shfaq me metodën e prototipit catch, që do ta shohim pak më vonë. Kjo është kod fiktiv, se çka ndodh edhe si ndodh, tash në vijim do të shohim një shembull. Le të themi, e kryojmë një promisë të thjesht, i cili e kry një punë, do me thonë e kontrolon x-in a është 10. Ta shka kemi bo, kemi thonë const, e kemi deklaru si konstant këtë promisin, edhe kemi thonë new promise, një objekt të ri, cili mundet me konë resolve reject, edhe mandej e kemi trupin e promisit, ku thojmë, e definojmë një konstant prap, të cilës janë dojmë vlerën 10. Mandej e kontrolojmë, nësa ajo konstant, është 10, e ka vlerën 10, atëherë ne e kalojmë state-in apo gjendjen e promisit nga pending në result, do të thonë që gjithçka është kryer me sukses. Eventualisht, nëse këtë e ndrojmë, e kthejmë një 20 apo diçka tjetër, mandej kalohet në reject state, edhe e japim mesazhin se pse ka ndodhur apo çka ka ndodhur. Edhe këtu më poshtë e keni se si bëhet përdorimi i promisit. E kemi qëtë këtu promise, do me thënë emri i konstantës në të cilën është deklaru promisi, edhe e thirim prototype funksionin then me një arrow function, ku nëse gjithçka ka shkru në regull, e shfaqim rezultatin, që në këtë rast kjo do të ktheje sukses, ndërsa nëse shkojmë në kod në reshtin e dytë këtu dhe nga 10 e kthejmë një 20, atëherë do të kaloje state-i i promisit në rejected, edhe rrjedhimisht do të hyje në pjesën catch. Okej, le ta shohim këtë në browser, se çka ndodh, unë po e krijoj një fajl të ri, edhe po i tham simple promise html, edhe po shkojmë tutje. Simple promise, skripti, edhe i thojmë const, le të themi një emër të caktuar, çka do që tjetë, ja, për shembol, new promise, edhe i thojmë resolved, rejected, edhe definojmë trupin. Le të themi, e kemi një const image, ose img, size, le të themi është 2 MB, edhe na tash po supozojmë një
dëshirojmë me bo upload, edhe kontrollojmë, le të themi const image size është kaç, le të themi const uploaded image size për shembull le të themi është edhe kjo 2. Ktu tash e bëjmë kushtin, thojmë a është image size i barabart, mund ta baj kështu ekuivalent që ta kontrolloj edhe tipin me UI image size. Nëse është, une e kaloj në resolved state-in edhe tham uploading për shembull, po uploadohet. Përndryshe e kaloj në reject state ku i tham size ose image is too big, le të themi. Edhe tash për ta përdor promisin e kemi pën, e kemi qëtë emrin e variablës, pick, then, resolve, mundem direkt këtu pa flapët, log, e shkruj këtë, ose kur është catch, ja po e kaloj qëtu poshtë, catch nëse ndonë do një gabim, është errori, edhe console log e kemi in. Ok, po e bëj refresh, edhe po e shfaqim konsolën, e shohim që është duke na thonë uploading. Në rast se kjo do të ishte më e madhe, për shembull 3 MB, e shohim që e kemi vetëm pak. Reject is not defined. Resolve reject. Reject. Të shohim tash. Në rregull është. Do të thonë këtu hin në catch nëse kjo nuk është e barabartë me këtë. Ndërsa hin këtu kur këta, më falni, kur këta dyja janë të barabarta. Ja, kështu të shojmë, s'ka break t'i qka, jo. Edhe kështu. Dhe në pak. Resolve. Është në regull. Okej. Edhe kur është 3, shohim që është në rregull. Okej. Okay. Shembulli tash është pa gabime. Okej, okay, po kalojmë tutje. Ta shohim pak me si mundemi mi bo chain metodat, si mundemi mi thirr njëra pas tjetrës. Ja shohim këtu e kemi përdorur, falni, e kemi përdorur këtu set timeout. Çka mund son set timeout e ekzekuton këtë pjesën pasi që të kalojnë 1000 milisekonda apo 1 sekond. Këtu shohim se këtu ndalet, ose ju tregoj pak ma vonë se si ndodhë, do me thonë si prit funksioni deri sa të kalojnë në resolve pjesa e promisit. Tash e ka thirë funksionin apo prototip metodën then, mbi rezultatin, edhe këtu e ka bo alert. Rezultatin në fillim është 1, nga si resolve këtu e kthen 100. Mandej qatë rezultate ka shumëzu me 2, edhe shohim që në rastin e dytë kur e ka thirë promisin, dhe më thonë është po 2, edhe këtu është këthi 2, mandej është shumëzu prap me 2, është këthi 4 e kështu me ratë. Dhe më thonë këtu e shohim se si bëhen chain promiset njëri pas tjetrit. Ta shohim një shembull, do ta shohim një shembull për shembull diçka me uploadim, realisht me shfaqje të fotografive të caktuara, edhe ta shohim se si realizohet e njëjta me callbacks, edhe si realizohet me promiset. Gjithsesi me closures edhe me promise. Po e krijoj unë këtu një folder të ri, edhe po i them ku ta di. Image, le themi loader.
Edhe tash po i krijoj modulet këtu, models. Edhe tek pjesa e moduleve e krijojmë, po i them load, le të themi load images with closures js, edhe load images with promise js. Mandej për t'i përdor këto module, po i krijoj edhe dy HTML fajla, po i them use load images with closures, edhe use load images with promise HTML, që tu ta fshi edhe një rë e kam tepër. Ja, kështu. Po e rritim këtë pjesën. Ta shojmë spari këtë. Po i themi function load image, për shembol. E kemi një URL edhe e kemi një callback function. Mos të harrojmë këtu t'i themi export default load image, edhe të ashtu mund të shkrujmë logikën. Po i themi një variable image, në falni që e kryon një object image, edhe t'i shohim dy raste, dhe me thonë, kur lodohet imazhi, image on load, e thirrmi një funksion anonim për ta trajtu këtë, edhe image on error, e thirrim një funksion anonim për ta trajtu këtë, po i shtjellojmë këto dyja, mandej këto e shohim çka duhet me pas. Këtu çka bëjmë, on load e thirrim callback funksionin me URL-in null, edhe imazhin, edhe e thirrim callback-in e njëjtë për një gabim i cili do të ndodhe. Le të themi kjo e ka një message, edhe ta definojmë mesazhin, për shembull const message template literals, le të themi could not find the image në URL-in e caktuar. Edhe këtu në fond, create fond, që ti imazhit ja japim atributin, më thonë këtë URL-n e cila jepet kur të thirët load image, për shembull le të themi ku ta di me.jpg, edhe këtu callback function, këtë vlerën që e marim, ja japim imazhit të sapo krijuar në funksion, edhe i themi URL. Edhe tash, për me mujt me përdor këtë, po shkoj të fajlit tjetër, edhe po i them load images with closure, ose që shto, e kam tash script, i tham që është duke përdor një modul, i themi import këtë load image from, i tregojmë filein models, edhe e marim këtë me copy, edhe tash e përdorim. Dhe më thonë, unë mund të përdori këtë funksionin load image, mund të them load image, e kam një URL, dhe më thonë një fotografi, për momentin nuk kam fotografi në server të i ruj. Disa, një, dy, tri fotografi, ja për shembol këtë, save image,
Të më setaruajmë këto me local server. Po i themi 1.01 JPEG. Edhe në pak të shohemi mëst tjenë formatit JPEG mu, edhe me web pipan të nuk ka ndë një problem, mirë po të sigurohemi se gjithë shka kemi si JPEG. Po i themi image 1, ja kësaj për shembul të azom image 2, edhe kësaj të themi image 3. Okay. Ta shka bojmë, këtu i themi image 1, qka ishte JPG, edhe tash e kemi një callback error ose image, edhe mandej e trajtojmë këtu. Qka duhet me bo, më dhënë e kryojmë një, le themi, let image, document create element image mundemi me thonë srs e barabart me url ose mundemi me i thonë set attribute si dojmë ose kështu ose në atë metodën tjetër, ja kështu url-in. Realin falni, jo URL-in, po këtë imajin këtu. Image, hajtë që mos ju përzijem, po i tham këtu image, edhe këtu image, edhe do më thone merë këtë këtu qka ashtë. Edhe po i themi document body, append, image. Tash nëse nuk kam bon syntaxën dhe një gabim, kur unë shkoj këtu në këtë shembulin, e shoh që cila është prej këtyne, with closures, ja kjo, që vem që ka është problemi i kësaj tash. Ok, object. Append child. Shohim document body, vetëm pak falni, append child, vetëm pak të shohim që ka ka kjo problem tash, image srs object html image element, vetëm pak, kjo është këtu, load image, kemi këtë pjesën që ja kemi bo pas, edhe mandej tutje e kemi këtë pjesën ku ne e thirim, e kryojmë një variabel dhe e thirim funksionin create element bidumin, e kemi image set attribute srs image, edhe ke, a, më falni, unë kam gabu, jo image, po image source, më falni, unë kam bu gabim, janë regullës tash, edhe këtu e kemi bo append. E tash, nëse dune me thirë më shumë, vetëm se tja baj edhe një atribut tjetër, height, edhe ti them, ku ta din, dështa 120 piksel, ja kështu të vogla, mënyrë që të shohim më shumë, e tash nëse kësha dasht me thirë edhe njëherë këtë, pasi që të lodohet fotografia e parë, mish dasht komplet njëjtën me e bo, do me thonë load image, me i tregu se pedu imajin e dytë JPEG, edhe mandej error edhe image, edhe këto mështi shkruj për zdytë, i marë copy, ja kështu,
Edhe tash vetëm se këtu është krejt në rregull, nëse tentoj me e bo reload, e shë që e kam fotografinë e dytë. Nëse du me e thirë tretën, vetëm se shkon duke u degzu kështu, si është degzu, do me thonë si është degzu diri tash. Ja, tash kështu, edhe shkon vetëm se duke hy në shtresat të ndryshme, të thella e më të thella, gjë që e mund, vetëm se ta bojmë pak ma clean, po e definoj një funksion që tu tjetër, po i tham const display image, edhe po i them që kjo është një funksion që e merë një lokacion caktum të fotografisë, edhe tash këtu i themi SRC, document append image, kjo është në regull, e tash në vend se ta kemi këtë kodin, e kemi vetëm se display image, edhe ja tregojmë cilin fotografi me thirë, gjë që i bje kjo image.src, edhe të tjerat, valni, edhe të tjerat mundemi me thirë njëjtë. Mund të baj image një në mënyrë që t'i daloni SRC, image 2 SRC, edhe le të themi image 3 SRC. Nëse nuk kam bërë një gabim, do të shohim që kjo i lëdon të tri fotografie, t'i androj emrin kësaj, është image 3, shohim që i kemi të trija fotografiat. Qka e bën këtë problematike, e bën mënyra se si po bëha, po degëzohet brenda, do me thonë se po na po i thojmë me lodu fotografinë e parë, mandej pasit lodohet fotografia parë me u lodu e dyta, pasit lodohet e para e dyta me u lodu e treta, e bën të fështirë në mirëmbajtje, edhe e bën të fështirë në, si të them, exception handling, për me i nxon errorat, e bën pak të fështirë. Tash, si kisha mujtë me nxon errorat këtu nëse këtu e jep, për shembull gabim, le të themi 21. Ta shohim konsolën. Kjo gjun. Cannot read properties source, për shkak se është gabim. Çka mundemi na me bë? Mundemi me i thon këtu 21, edhe me i thon këtu për shembull nëse ka ndodhur error, për shembull console log error ose document write error, edhe tash do të shohim se në momentin kur ndodh error, vetëm pak i is not defined, çka kompone, am falni error e kam shkruar. Ja shohim tash që nuk shohim rezultat të asnjënjës, po vetëm se shohim gabimin. Kur përmirësohet kjo, e shohim se është në rregull. Okej. E pam çka që tash për me menaxhu errorin tjetër që mundet me ndodhë që tu për imazhin e parë, duhet me e copy këtë prapë. Për tretën, duhet me e copy prapë kështu. Për me mujtë me nxon errorin në cilën do prej këtyn tentimeve të lodimit të imazheve, qoftë të parës, qoftë të dytës, qoftë të tretës. E tash na do të shohim se me promises edhe kemi me shkruar ma pa kod, edhe ka mu kon ma elegant, edhe ka me qenë vetëm në një vend ku ne i nxojmë gabimet e jo gjithkund. Tash, ta marim këtë shembull edhe ta kthejmë në promises. Po e bëj copy këtë në mënyrë që këtu ta kem të njëjtën, vetëm se i fshim këto, edhe këtu po e shkruj load images promises, edhe gjithashtu na duhet me implementu në modulin me promises. Po e marr copy un këtë që veç e pata, edhe vetëm se po i bojmë modifikime, ta shifni se qka duhet me modifiku. Po i la të dyjat, mënyrë që ta shifni se qka po ndryshoj. E para e punës, tash kjo më nuk ka me pranu edhe URL edhe callback.
ka me pranu vetëm URL-in. Kjo pjesë është në regull, mirë po, qka realisht ndodhë këtu, do me thonë, kjo ekzekutohet kur me sukses është marë fotografia e caktuar, andaj edhe këtu e kaloj state-in e promisit, nga pending në resolve. Do me thonë, këtu tash i thamë resolve, edhe kuptohet ja baj pas image qëtë fotografin, ndërsa nëse ndodhë error, tash, këtu nuk e kam më callback-un, po e kam cilin funksion. E kam reject, e shti në reject state, edhe kuptohet kjo new error message është në regull, po supozojmë, po doj me lanë atë tekstin e errorit të njejt me ata që ishte më herët, nuk po preki kur qa, edhe krejt në fund, kjo mbetet të njejt. Do me thonë tash po e shifni, që kur përdorët promisi, vetëm se edhe diçka më staroj, se krejt kjo, që e kemi këtu, duhet më konë brenda promisit. Do me thonë, i thojmë return new promise, ishte, do me thonë, resolve reject, edhe këtu tash e kemi kodin, edhe këtë mundemi me shtypak. Anësh është mirë. Do me thonë për shifni, këtu u thirke një callback në sukses, një callback në error, ndërsa këtu në vend të thirje se callbackut e kaloj state në resolve, nëse ndodh error në reject, edhe tash në load image, ta kontrolloj edhe njerë, return new promise, resolve reject, ok, këtu për e thirëmi të parën, këtu për e thirëmi të dytën, janë sakt shkruar në regull, ta është vetëm se më mbetet me importu, si e pa temrin kjo, load image, from nga modules, që dhe mështë bajdë një gabim në shqiptim të emrit të sakt të kësajt, edhe tash shohim se si mundemi me përdor. Po e marë funksionin e njejt, që ishte këtu për me display imajin, po e kaloj qëtu, edhe tash qka mundem e bo. Tash mundem të tri herat, vetëm pak ta kaloj në tjetrin file, të tri herat ku unë po du me lodu fotografi, mundem me i kalu në një vend, tash keni me po, ja këtu. Qka mundem me bo, mundem me i thonë, promise, është një funksion static all, që thirët mbi objektin promise, edhe tash mundem në array, me i tregu se, sa her po du me e thirë load imajin, po du me i lodu tre imaje për shembol, e kam load image, edhe i tregoj cilin image, si e patën imajat, image 1, image 2, image 3, img 1, jpeg, presje, edhe këtë e thirin për dy imajet e tjera, edhe këtu tash e thiri e by chain, do në thonë, metodën e prototipit then, edhe këtu i them, bëhet fjallë për images, edhe mandej brenda i trajtoj që ato images, nëse përgjat displayt apo lodimit të images ndodhë ndë një error, atëhere, po i them, document write, error, edhe këtu images, tash, qka duhet me bo, duhet me loop, në për këto images që janë definu qëtu, dhe me thonë, kjo images i referohet që ti array qëtu, tash i them, images for each, image, edhe i kalzej qka me bo, me thirë që të funksionin, display image, mbi tash image edhe source. Dhe me thonë, image
fixers. Ok, nëse du edhe me bo me implicit return, mundem me bo edhe qështu, e keqin me elan posht, ja qështu. Qështa shumë s'kam bodu një kapim, images kjo i referohet që ti arej qëtu, për çdo image që është brenda images, thirre funksionin display image me sourcing e imazhit, me URL-ën e imazhit. Tash nëse e baj refresh edhe s'kam bodu një gabim, vetëm shoh, could not use import statement. Ah, ok, më falni. Type model, refresh, ja i shohim i kam fotografit. Nëse cilën do e heki prej këtu, e shoh që dalin. Po shihni tash nga, më falni, nga vetëm pak. Nga kjo që ishte kështu me degzim të brendshëm, edhe me trajtim të erorëve për si cilën veç e veç, nga kjo syntax, apo nga kjo logik, kaluam në këtë të rejen, të cilën është edhe ma clean, po edhe ma e logjikshme edhe ma e letë për të mirëmbajt nga programeri në të ardhmen. Ta shohim edhe këtë keqin këtu, apo na nxen erorat, kur ndodhe error, kur hin në reject state, hin kur kjo URL-ja këtu është gabim, le të themi po e kthej këtë, po me 31, ta shohim që kur nxen gabim, e shohim që hin në këtë, qka i kom thonë me bo, i kom thonë me write, me shkru në dokument, edhe tash në dokument këtu kur ta bëj refresh, do të shohim këtë mesazhin e gabimit. Refresh, ja, ku shohim që cili file në cilën URL po throw gabim, po gjun exception në 31. Ja, ku e kam, image 31, nëse e kthej në rregull, shohim që është gjithçka në rregull. Kjo është në mënyrë valni asinkrone duke u lëdu fotografit, edhe besoj që me këtë shembul jemi në regull. Për më së humbë ko më shumë, do të vazhdoj me slajdet. Do të shohim async await. Para se me kalu këtu, nëse për promisët keni diçka që nuk po kuptoni, pyetni ju lutna. Nëse keni diçka, pyetni ju lutna. Okej, nëse jo, po kaloj tutje tek async await. Kësto një syntax speciale, cilën a mundëson me i trajtu apo me punu me promiset. Në mënyrë, nuk di nëse mu i me të thonë ma të letë, po ma elegante, po i them, ma nështëta me termë ma të mirë, në mënyrë ma elegante të trajtimit apo të përdorimit të promiseve. Async, qeles fjala async, vendoset para ndo një funksioni i cili dëshiroj me këthi promis. Edhe është në momentin që na i kemi thonë async function f edhe return 1, tash këj funksion këthem promis. Promis mbi cilin na mundemi me thir mandej prototype funksionin then edhe me shfaq tutje rezultatin, apo me trajtu rezultatin në mënyrë cilën na duhet neve. Tash, këtu pak më poshtë, në slajdin tjetër e kam edhe përdorimin e këti promisi. Do me dhe në shohem që, kur ekzekutohet kur thiret funksioni f, më ndejm bitë po shohë që e kam përdor pik then. Qka do me thonë kjo? Për na jep me kuptu që tash, funksioni f ka këti promis, mbi cilit unë e muj me përdor dhenin, edhe mandej qka e këmë thonë, i këmë thonë alert, qka ndodh e thir alertin për këtë vlerë, këtu që është 1. Nëse shkojmë e provojmë këtë shembul, do të shojmë që kame funksionu. Ok, leta kryoj një file, vetëm sigurona që jam jashtë aksaj image loader, ta kryoj një file 2, edhe le të themi
Async. HTML. Jakështu. Async. Keyword. Script. Edhe shohim një function f e cila kthen 1. Kjo kur ekzekutohet console log e shoh që tam një sekond. Sa të shkoj këtu. Edhe të shkojmë në parent, kjo këtu. Shohim që e ka këthi një ishe. Mirë po ta shohim që kjo është return i thjesht, ka këthi një end, ndërsa nëse dëshiroj me e bo promise, në mënyrë që me mund me thirë funksionin then, mbi këtë, atëhere e kam pak më ndryshe. Këtu për e thiri alertin, mu i konzolog, mu i qka du. Alert. Edhe këtu do të shohim që do të shfaqet një alert me njëshin kështu. Sigurohemi që edhe këtu e kemi vendosë që lësë fjallën async. Edhe tash, kur të mtoj me e bo refresh, sho që e kam një alert box edhe vlera e saj është njëshin. Ok, nëse du me shku tutje, me pa në mënyrë eksplicite, me e këthy një promis, në vend të return një, vale, në vend të return një, unë mund dhe me i thonë return një promis, edhe tash, mbi këtë promis, me thirë resolve, edhe njëshin, njëjtë si ishte ma herët, ja, këthejhet njëshin, edhe tash këtu kuptohet nuk ndroj asgjë, për shkak se edhe më herët edhe tash është këthy promis nga funksioni, edhe tash nëse resolve kam shkru mirë, edhe tash të të kthehet e njëjtë, edhe me thonë një alert, me njëshin vetëm qof pak, valni këtu nuk kam një, për shkak se resolve është funksion statik, është metod statike, promise resolve, tash është në regull. Ja, ku e kemi njëshin, edhe ma herët në mënyrë implicite këthente promise. Shkojmë tutje. Ok, ja kjo që veqë thash, në mënyrë eksplicite me bo return promise. Të shkojmë tash await-i që ka në mundëson. Await-i, qëllësjala await, përdorët në lidhjet të ngusht me async-in, do me thonë, përdorët vetëm në funksionet të cilat janë async, edhe qka na mundëson await-i, await-i na mundëson me pritë deri sa promisi përfëndoje punën edhe të ktheje rezultat. Qka i bije kjo? Do me thonë, na për shembol e kemi promisin me, për shembol, const, promise e barabart, new promise, edhe si parametr një funksion, me resolve dhe reject, e kry një punë caktu me i tregojmë kur hi në resolve, i tregojmë kur hi në reject, edhe këtu tash i kemi thonën me prit, deri sa, do me thonë, kur kjo është brenda funksionit, funksionin nuk e kryn punën, bohët pauz prit, deri sa të ktheje promisi vlerë caktuar, e mande e ekzekutohet, qka i mundëson që punë tjera me u kry, e mos me ja hargju memorien punve tjera në momentin kur veç është duke prit me orë një rezultat. Qka do me thonë kjo, ta sheshojim pak ma mirë, do thonë që tu është një funksion async, i cili e ka brenda një promis, qka ban promisi prit një sekund për me resolve me rezultatin done, edhe ma ndej këtu në këtë resht, ne i themi që ki funksion, funksioni F, ka me kry ekzekutimin, vetëm se pasi ta ketë marë rezultatin nga promisi. Qka dhe të thotë, se ky pret në këtë resht, diri sa promisi e kry në punën, që dhe të thotë pret një sekund, edhe ma ndej bëhet alert rezultati,
e që rezultati kuptohet, është rezultati që e kthen promisin në resolve, është done, edhe në këtë mënyrë, kur ekzekutohet funksioni F, shfaqet një pop-up i tipit alert, që e shfaq done edhe pikë çuditse. Ok, ta shohim edhe këtë shembull, edhe mandej do të kalojmë në një shembull real. Po e shkruj këtu në mënyrë që ta reduktojmë pak kohën, po i them, le të themi, hajde, këtu pak më poshtë, ja këtë po e komentoj, edhe le të themi e kemi async, function f, edhe këtu e deklaroj një variabël të re, që është promise, let për shembull, new promise, resolve, reject, falni, jashtu, e kryn punën promisit, çka po i thojmë promisit, promisit po i thojmë set time out, falni, set time out, me një funksion që spranon parametra, po vetëm se resolve me rezultatin done, edhe po i themi që set timeout-i më ekzekutu për kohë prej 1 sekondi apo 1000 milisekondave. Jashtë kësaj po i themi që rezultati result me prit, do me thonë await derisa me prit, derisa ky promise hin në state-in resolve, edhe krejt në fund i themi që në alert, ose mundemi edhe console log, ose mundemi edhe document write, mundemi çka do, po e provojmë alert, edhe ta shifnit që çka na mundson, ma let është që tash kur e kemi async await na nuk kemi nevoj falni na nuk kemi nevoj tash këtu me i thon f then, mirë po vetëm se ekzekutojmë funksionin. Tash jam në failin e duhur edhe ta pastroj kët, ta baj refresh, shohim që pas një sekondi del done. Nëse kishte qenë pas 5 sekondave le të themi tu presim, për shembull 5 sekonda, 2, 3, 4, 5, edhe shfaqet kjo. Ta shohim një shembull më praktik, se si përdoret async edhe await. Të ta kryoj një file të ri, të them 3, example async await, HTML, document, GitHub, profile image, async, await. Ok, script, tash, para se me shku tutje, ok, le të shohim një shembull tash me këto async await, një shembull kështu pak më praktik. Ok, GitHub-i vedem pak, largoj këto, GitHub-i e ka në API-në e vetë, ta mundëson me e marë userin për mes username-it. Dhe më të sigurona users, qështu, vedem pak, api.github.com, users edhe që kjo, vetëm se të shof në këtë postman.
Lunch postman. Ose s'ka lidi, hajde, kështu e shohim. Get user avatar from GitHub. GitHub, ta shë shohim. Si ashtë. Nëse, ajte e provojme dhe e shohim. Nëse s'jam gabim është API GitHub. Pikom edhe mandej mundesh me i marën, me i marë djonat. Okej, okay, na po vazhdojmë edhe nëse e kam gabim atë URL-in e API-it, e kontrolloj edhe njëherë në dokumentim. Okej, okay, e kemi një function, letë themi ku ta di, show user avatar. Letë themi edhe, po supozojmë kjo e pranon username-in, cili user, të cilit user po dëshiron me e shfaq avatarin. Okej, okay, hajtë të ashtë të shohem me thyr appin. Let GitHub response await edhe me fetch. Na mundemi me fetch pin URL-i. URL-i le të themi është ose const mundet const api URL le të themi edhe https api github.com users qështu. Edhe mandej me template literals, po i them qështu, api URL, edhe username që vjen si parameter, ok, let GitHub user, me ma rezultatin e qësaj, GitHub response.json, vetëm se i thojmë await edhe kësaj në mënyrë që me prit deri sa të vjenë rezultati .kësaj. Let image document create. Ta shfaqim, do me thonë, qatë imazh që ta marim prej GitHubit, ta shfaqim këtu, ta kryojmë një child, këtu edhe ta shfaqim fotografinë. Create element image edhe që ki imazhi sërësën e ka prej GitHub user e marim avatar URL. Se që ki JSON-i që i kthehet ndër elemente që i ka, e ka edhe avatar URL, edhe është URL-i i imazhit. Avatar URL, edhe i themi document body, edhe ja bojmë append child këtë imazhin. A kemi një await, me promise të këtë cili kemi resolve reject set time, përbojmë një set timeout për kanë me uthirë set timeouti me bo me ekzekutu resolve-in brenda këta di 3 sekondave edhe i themi image remove dhe me dhëmë pas 3 sekundave që të rije i shfaqur me u fshi edhe mundemi mi avon një return që ta shohim JSON-in. Ose konzolë ose return. Pajt po i them një return e mande i them edhe konzolë log. Qësaj ta shkrejt që ka duhet me bo është me ekzekutu funksionin edhe mi avon pas ta shohet që kam në username-in Bervelio. Nëse nuk kam bodë një gabim, edhe nëse api URL-in e kam të sakt,
Kjo duhet me punu. Await is only valid in... Ah, okej, më falni, e kam haru asinkon të funksioni. Ata që shohim që është fotografia jeme, 3 sekonda dhe boom, largohet. Okej, në mënyrë që ta shohim që kjo çka është, po I them console log, create cut, po e fshi cut, ja thash 3 sekonda, edhe e shohim që e kemi login cut, edhe avatar URL e shohim që është që kjo, ku shfaqet që kjo URL e run fotografin time. Ja. Na këtë URL tash po e marim, edhe po e bojmë append, po e kryojmë një create element image, po e bojmë append në body, po I thojmë që... A bëni pytje? Urdhno, bashkim. Që tash për shemëll, kur po shfaqet fotografia për 3 sekonda, mm-hmm. Dhe me thone, vetëm fshihet, apo? Po, po, shamu, po, bashkim. Po, qaj e foto... Urna, falë, urna. Për shembull, nëse mune dikush e kom fjallin me manipulu, me shfaq për ma gjatë e kom fjallin të me hi me të me thonë me djathën, me shku në këtë farë të inspect elementi, mm-hmm. Mune të me gjatë për shembull ato ka gjatën e fotografisë? Po, ka gjatën e fotografisë mundet me bo vetëm nëse arrin me pasë qasjet e skripta edhe me manipulu qëtë numrin. Do me thonë që kjo është në milisekonda qëtu 3000. E qartë. Kjo I bje sekondat shumëzim 1000. Do me thonë këtë rast është 3 sekonda. Nëse e rritë dikush qëtë numrin, le temi 13 sekonda, ja ta sheshojm që e bëjë... Më falni, ku a e rujtë anë këtë? Qëm pak, ta shof. Asin ka wait. Edhe këtu e kam 13, dhe në qojmë. Tash, do të shohim që brenda 13 sekundave, kjo fshihet. Edhe pse I la shumë, ja po e bëj pak ma pak. Qartë, ja kjo 6, edhe tash, kur bëhen 6 sekunda, kjo largohet prej ekran. Ja. No, kjo është mënyra bashkim që ish mundesh me rritë. Po bëhet qartë, falendirit. Nuk ka problem. Okej, okay, s'pëti tjetër e pam këtë se që ka këthen, është në regull. Kjo është sa I përket async await edhe promiseve. E di që nuk kena ngërthy gjithë që ka këtë boj me këto, mirë po ju mandej mundeni me hulumtu edhe me gjithë detaje tjera. Nëse nuk keni ndonjë pyetje specifike për këto dy konceptet e reja, mundemi me shku me ushtrime, me ishtu features, qasaj to do, ose me bo diçka tjetër, që shdoni. E vetëm diçka doja thosha, si kapitull, këm balë si kapitulli me vështirë, kërja si në JavaScript. Po tash, si koncepte... Si koncepte nuk janë edhe aqtë fështira, vetëm se mandejmë varët, esenca është me ditë tjese si me I përdorë në projekt. Pikërisht për e aplikam. Esakt. Në mëndonë aplikimin projekte mandejmë është me ditë se si me apliku. Unë kam arrit, do më thëmë, gjithë moment tutorialit, pak duke lumë të vetë, me API, do më thëmë, bëshë atë weather appin. Do më thënë atë kam arrit që kam apliku gjithë të konceptet. Dhe më shduke që interesante, po që prapë do më thënë kur më ndotë bësh diçka vetë nga fillimi, është pak e vështirë. Po, pak problem diri sa e kupton esencen edhe e kupton se si me I përdorë. Po për shembull, nëse e merë me këshyrë Node-in, Node.js-in, dashte kur fillon me bo me Node.js, me punu me Node.js, kimi përdorë këta. Papa. Për shkak se përdorën promiset edhe e shef që janis me e marë kuptimin se qka në realitet po ofrojnë. Okej, okay, nëse nuk kemi diçka, unë këtu e kësha mbyllë këtë prezentimin, edhe e këshim hapë vetëm kështu kod editorin,
Tash, nëse keni diçka specifike që ka dëshironi me implementu, shohem, nëse jo, nëse ka dikush që ka provu diçka vetë e dëshiron me nda me neve, munden i edhe ashtu. Nëse është për të shku, për të shtu, do me thënë, diçka kësaj to do's, do me thënë, nga këto aplikacionet që kam parë, nëse ti bëjmë atë search barin. Atë search, do me thënë, inputin. Okej. Okay. Nëse është mundur se ti. Ani, nuk ka probleme, e implementojmë. Vetëm se më lejoni shpejt sa ta marë që mos ta shkruj edhe njëherë. Ta marë prej këtu nëse si jam gabim ishte të sesioni 18. Ja, këtu po e marë copy. Edhe po e kaloj këtu. Në sesionin 19. Ops, më fali. Edhe po i them to do. To do. E, pja kështu. Edhe ta shë kemi to do appin këtu. Vedëm se... Fali. Vedëm se për ata që e ndjekin direkt këtë sesion, t'ja u tregojmë pak edhe se çka kemi bo. Në më thone, kemi bo një mini aplikacion të thjesht, i cili na mundëson që me rujt items në list, le themi ku ta di, test, falni, test, test 2, test 3, kështu me radhë, mirë po këto janë të qasme, ruhen, vetëm diri sa ne nuk i bojmë refresh. Tash, qka mund bojmë, ose nëse do një risi mund nga tregoje pjesën se si e ka implementu me local storage, që të ruhen edhe pasi që të bëhet refresh faqja, ndërsa këtë që e kemi deri tash e kemi implementu kështu. E kemi një list, vetëm se ta zvogloj pak, e kemi një list të taskave, ku ruhen taskat, edhe kam marrë qasje në Doom tek kjo buton këtu, përshka këse këti kemi me i vendos event handler, e kam kryu një klas e cila i ka tre metoda statike, display, me cilën i ledzon të gjitha items në array në task, se dhe i shfaq. E kemi create, e cila mundëson që me shtu një array item të ri, edhe delete-in, e cila duke përdor filterin, duke përdor funksionin filter të arrayt, e menjanon taskun i cili i jipet si parameter në funksionin delete. Mandej e kemi një event handler mbi butonin create task mbi këtë buton këtu. Ky çka bën e merr vlerën e këtij inputi. Edhe nëse nuk është e zbrast e ru, nëse është e zbrast e bën me ngjyrë të kuqe background borderin e kësaj input fieldit, edhe krejt në fund funksioni delete mundson me fshi një task të caktume. Ja. Kjo është çka kemi bo. Irisi e ka implementu, e ka qua edhe një hap më tutje aplikacionin, e ka implementu local storage. Çka është local storage? Është HTML5 API, i cila mundson lokalisht në makinën e klientit me ruaj të dhëna, më dhënë është kjo këtu, si inicializohet, kështu me Windows Local Storage, mandej kjo Local Storage i ka disa funksione cilat mund mi thirë mbi të, set item, get item, remove item, edhe clear. Edhe këtu të regon ku është kompatibil kjo Local Storage, edhe mundemi me provu me e bo këtë, po me që i risi e ka bo këtë pjesë, nuk do t'isha ndalë të kjo, do t'kishim bo diçka shtesë. Ok. Qka po dëshiroj me bo? Po mund të shtojmë atë gjitha ergysin, mund të shtojmë edhe atë pjesën... Atë pjesën për search, apo? Search edhe këtë pjesën e ticket, kur e bën ticket, checked, do me thëmë butonin, të fshije të ajtë tasku është realizuar, le të temi. Mune më shtu edhe Prosecelin, të do dhe më thonë, prosecelin vëprim, me bo edhe, dhe më thonë, countable, me numra, edhe me bo, për shumë, edit, nëse bom edit për një, të do,
për një task caktuar. E kompletojmë, e bëm krutë. Po mundemi. Mundemi me e bo, si objekt me urujtë një item, që e ka ID-në edhe e ka vlerën, edhe mandej përmes asaj ID-e mundemi me fshi. Mundemi me bo edhe ashtu. Po se... duhet ta regjistrosh këtë presor ose na i hidh aty në Git që ta Po vazhdon regjistrimi. Po vazhdon, okay. Kjo është në regjistrim e sipër, vetëm se me u definu se çka po dojmë me bo. Okay, shtojmë krudin, domethënë. Okay, prej operacioneve të krudit, e për ata që na ndjekin e nuk e din çka është krud, është create, read, update, delete. Na i kemi operacionet read, që është display, kemi operacionin create, e kemi operacionin delete, na mungon edhe operacioni update. Apo? Po. Okay. Po i themi static update, edhe e pranon shembull taskun, edhe e ban update. A keni ndonjësh për juve ide se si mundemi me realizu këtë? Ops, më falë. Ja, kështu? Në regull është. A keni dikush ide si mundemi me realizu update-in? Duke e krahasu me delete-in. Duke e krahasu me delete-in mundeni... Realisht, jo me delete-in, po... Hajde që e janë në përfundim me një, një ide t'juje. Se s'ka të bëjë me delete-in. Vetëm deshta me thonë si parametr që e pranon, mande i kryet një operacion i caktum, edhe e bëjmë këthimin e listës. Pra. Ajo është me map, mos ka bëjë që... Me map, me array function, po, do më thëmë e taskun që kemi zjedhër. Do më thëmë task, pick map, item. Dëgjom. Okay. Si mundemi pick spari me ndryshu vlerën e kësaj që po e marim? Le të themi e kemi marë update-in për, A, B, edhe C. Le të themi e kemi shtyp update këtu te kjo. Një buton edit do bëjmë aty update. Po, jo, në rregull, event listenerin do e vendosim mirë, po shohim mas pari se çka është kodi i këtij funksioni. Domethënë ki e pranon cilin task dëshiron me ndryshu. Lexojmë vlerën e re. Edhe vlerën e re. Edhe po i them një task për shembull. Çka duhet me bë tash? Duhet me gjithë qëtë vlerë edhe me zëvendësu me këtë tjetër. Si mundemi me e bo këtë? Duke lexuar këtë domin e ri, do më thënë, të që kryohet nga update i ri. Vedëm pak. Para se me orë këtu, ta bojmë një event handler, që kur e shtypim për shembul e ditë këtu, me hap një pop-up ose diçka varësisht se si dojmë e bona, ose me dal këtu vlera ose si dëni. E tash, çka mundemi me bo, është që në vend të këtij butonit, e shtojmë një tjetër, për shembull primary ose ku ta diçka, edhe pythojmë update edhe taskun. Edhe tash, çka ndodh këtu, tash po fshihen me që nuk i kemi trujtuna, e kemi edhe këtë me x, pun këtu mund t'i them update. Ja tash, e shohim që e kam edhe këtë këtu. Për t'i rafshu këto, mund t'i them një div, ja kështu, edhe që t'i them për shembul, mundemi edhe me fontasëm ikona, po hajtë për shembul update, delete, le t'jen me fjallë. Ja, kështu, tash i kemi në regull. Qka, vetëm se tash ja ka shtu edhe këti divit këtu, vetëm pak, ta hapi CSS-i një sekundë. Ja ka shtu atë underline-in, task div.pik the flex, po e bëj kështu. Ja, ops, më pak. Class. The flex, ose mundem me i thonë item. Edhe këtu me i thonë item. Tash, si pas gjitha gjasave ma,
nuk do të kem, ma nuk do të kem aty atë underline-in të butonat. A, në regull ashtë. Në do në tash e largum që atë pjesën ku në ditë ke poshtë. Qka po bojmë tash? E kemi update-in, funksionin update. Unë e po i them kësaj këtu poshtë. Function update, edhe i themi cilin task me po update, edhe cilin vlerë. Për ta marë vlerën e re, tash ne duhemi që të bojmë diçka. Qka duhet të bojmë? A e dindikosh? Si? Qka duhet të bojmë në mënyrë që të mundemi mi a dhonë edhe një vlerë tjetër? Vlera aktuale është A. Si mundemi a dhonë tash një vlerë të re, për shembull, le të themi test? As. Për t'i dhënë as vlerën e testit? Vetëm pak. Pësoj që shumë qartë po e thamë, kjo e ka një vlerë të caktume, nga ku mund t'a marim vlerën e re, le të themi për t'a zëvencu on me një vlerë të re B. Nga inputi. Do marim vlerën e as, edhe do zëvencuj me vlerën e inputit. Mirë po, kjo është create. Në momentin që unë i them këtu, ku ishte forma, në momentin që unë i them create, mandej kjo e shton, nuk e ban update. Mund ta bëj me enter pastaj. Un mund ta kem ndryshe, domethënë mund ta shtypi update, edhe mund ta kem një let prompt. Domethënë një prompt vetëm po i them ose new task. A bëni propozim? Prompt urdhno bashkem. Për shembull mund na me hekit që butonin update edhe me bëj direkt domethënë click të mbi emrin. Domethënë që mos me pas nevojë me shku as te new button as kur gjej. Do të thonë klikon mbi emër edhe mbi emrin e chat-it taskut, edhe tani mundam të ndryshoj vlerat kur ta bëna save, atëherë ai veç e mbishkruan. Po, edhe ashtu më thot. Mirë, po na po e bëjmë këtë mënyrë, mandej mundemi me e kthy edhe në tjetër. Ajo është vetë event handler, domethënë event handleri mos më thirr te ky buton, po më thirr te komplet kjo. Po e bëjmë një herë me shtu me butona. Tash e kemi update new task, tash krejt çka duhet me bë, duhet mi thon nëse që kjo një task pick length është ma e madhe se 0 ose më i mi thonën një task jo e barabart me empty me thirë për ndryshe më i prap me e bokta ose më i me while ose më i ndryshe po hajde që në tjetë veç kështu mës tjetë shumë e komplikuar, mandej mundemi me dhe me ndryshu. Qka duhet me bo tash? Duhet me thirë funksionin update të, funksionin static të klasës task. Në dhe në tash këtu qka ba, i tham task, update, e kam task, edhe new task. Ops, edhe new task këtu, edhe kuptohet task display në mënyrë që me i bot display të rejat, veç shpresojmë që prompti nuk nga bënë refresh faqen, për ndryshën a i fshin items. Okej, tash kjo new value po vjen, qka duhet me bo këtu? Tash duhet me bo vetëm se zëvencimin. Si e bojmë zëvencimin? Ana të regon dikush, a ka idin? Me map. Si e bojmë me map? Atëherë, njësoj si kjo delete poshë, është ajde, tasks. Ajde, tregom ti unë e po shkruj. Po, tasks. Vetëm pak. Tasks. Barabar, tasks, pick map. Map. Hap, klapat, ose pak, po, item. Arrow function. Item. Arrow function. Po, atëherë, item, barabar, me vlerën e promptit, që morën neve. Jo, item. Item është, këtu do bëjmë direkt vlerën e promptit. Sa ishte vlera promptit poshtë? Inputi? Nuk kemi qasjet e promptit tash. Tash na punojmë me këtë new task. Apo kupton?
A new task, po po, falë, se unë nga darova. Atër, item barabart me new task. Okej, okay, hajta provojmë. Falni item e barabart new task. Kështu, apo? Hajde, të bëjmë refresh, atë provojmë, që ka përna thot. Task is not defined. Dale pak. Një që në njëshin, këto function update task. Edhe në pak. Qëka është problemi i kësajt? Apo shë dikush dhe një gabim që kam po? Update, mëse kam definu dy herë dikun. Hajpi tham UPD. Edhe këto mës të haroj me ndru. Dalë të shojmë. Në ka syntax error, unexpected identifier, 101, function update task, qka është problemi këtu? A, e kom shkru gabim, bre, function e kom shkru gabim, falni. Ok, tash është në regull, A, B, C, tash duhet që kur ta preki kët bëj pop-up ai prompti. Kur ta preki kët me u thirr ky funksioni. Çka i bie që do të kem vetëm pak me që na e kemi edhe e kemi thirr funksionin, tash nuk kemi nevojë për event handler. Shkak se e kemi thirë këtu, non-click, është në regull. Tash, si pas gjitha gjasave, do dale prompti. Ja, prompti, bë, new, po i them, okej. Okay. E tash, gabimi ku është, Ergjës? Gabimi është te update-i, na do me thonë kemi gabu diçka. E kemi ndru vlerën e gjitha elementeve, apo i bje kështu? Pa. Në më thënë e kemi ndru vlerën e gjitha elementeve. Qka duhet me bona? Kush më tregon hajde, gents, rushdi, edhe tjertë kyç në pak. Sazan. Nena, duhet një for each. Mas duhet me ndru metodën e arrayt. Cile metodë? Po menon mapina? Po. Në vend map, mi thonë t'i qka tjetëra? Po. Cilën? Po mendoja për replace. Po, edhe me map ban, ama vesh që tu mrejnë dhe ta shku e kam selektu unë qëta item e barabart një task, vesh pak duhet me ndru që ati diqka. A duhet mu plëcu dhe një kusht këtu, ajo? Se tash nëse i tham veç item e barabart një task, dhe me thonë krejt ndrohen, kuptohet. E dhe bëjmë një if neve me qësë atë. Qka duhet me bo? Atëher, if item barabart me tash të svodi cilën, do më thonë cilën me selektorin. Me task. Me task. Pa. Me taskon. Atëher i thojmë, qka? Qka i thojmë? New task është, okej, item barabart me new task. Qëtë new task, okej. Nëse nuk e kemi gabu logikën, kjo duhet me punu tash, vetë se duhet edhe njerë për në fillim. A, B, edhe C, hajtë shohim, test, B, ok, ups, undefined. Që ka pëndodhë këtu? Shohim tash, pse na këtë e undefined. Ndallu të shohim console log, edhe të themi item. A, B, C, A, B, C, qka do? Okej, për në këthen bën është në regull. Qka për ndodhë tash? Një testën. Vetëm pak. Qka për ndodhë tash? Me gjazë do tjetë item e barabart me një, në falë një taskë.
Edhe për ndryshe duhet vazhdoje kjo. Shohem a e ka problemin qëtu. Ops, na tash po gjun diçka. Të mpak 73 në continue, continue nuk ban për shkak se nuk është brenda lupës. Tash nëse item është e barabart me task, çka i bje kjo që taskun veç e kena një valutë caktume, letë themi ku ta di cilën do që e morim, varsisht cila shtypët, e që i bjen këtu nëse shtypët A jashtë A, nëse shtypët B jashtë B, është në regull. Edhe mandej na po kontrollojmë që ki item, kur është si tasku që ki që i jepet i pari argument, mandej na me endru. Kjo është në regull, nuk po di pse, deri tash nuk peshof pse po na kthen undefined. Mund të bëjmë console log një taskut? Tëm një sekund. Të provojmë prej nga fundi, nëse shtypi kështu. Ja, kthen undefined për kej, dhe më thonë, po ban të një gabim dhe të më pak task. Okej. For each item, if item, kështu. Kjo tash nuk na i ka ndru hiq. Të shohim apo hin qëtë pjesë. Vetëm se i themi na eksekutoje këtë tasks for each item console log item tash të shohim cannot read property for each. Kjo for each është sakt, se është duke u eksekutu në tasks, e që është array. Tasks for each item është në regull. Vetëm se ta testoj jashtë, tasks for each item, vend tasku, ti them bë urna? Qëfar vlerë ka për momentin për dresa kemë brenda që ke tasks? Kur e selektoshim? Qëka në këthejke? E këthej ke vlerën e kësaj, për shembul bëjen. Aha. E tash unë po du me këshyrë, kur ashtë që tash që kjo, unë e pe stimuloj, sikur mu kanë të na i këthi bëjen, vështë tash of qka po këthej e tash, edhe ti them disa items që tu. A, P, edhe C, refresh, ok, që kjo e ka këthi bëndë, me thonë është mirë kjo pjesa këto. Veqojmë tash që ka jam të gabu në këto, që nuk po funksionon. Update, task, new task, në e patëm tasks e barabartë, po e këthejmë në map, item, edhe që kjo tash tasku është vlera. Nëse donë me po agenca apo ku shpyti qka është tasku, ta shë shef log tasku, nëse ki vetëm pak, ta shë duke ne i thonë abëcën, perfect, update, ja, vetëm pak, a, oke, ja ku e ki bën, dhe me thonë është e marë sakt, nëse ja bëjmë bi cëjen, edhe këtu shkruj qka do, oke, ja e këthen cëjen. Dhe me thonë, vlerën prej këtu ku po shtypmi në update, ashtu e marë mirë. Ta shka duhet me boveq me zavendësu me këtë vlerën e re. Thejmë, vetëm bak, e këthejmë këtë. Edhe të shohim vetëm edhe një herë array map, a këthej ke list të re, apo vetëm se i manipuloj ke items.
creates a new array populated with the result of calling the provided function on every element in the calling array. Do në është në regull, kjo këthe një array të ri, për çdo item na e kontrollojmë çaj item është i barabart me taskun, nëse është e krym një operacion e që do me thonë me ndru item me new task. Vetëm se për momentin nuk po e shof se pse po mi ban undefined gjitha. Update, new b, i këthen undefined gjitha. Ok, console log tasks, update new b. Ok, krejtje ka këthy në undefined. Ok, hajta provojmë. A kine, prof, a kine fa listë që pëti popullon për njëherë kërë bërë në refresha? Do më thonë, a kine fa array që pëti popullon për njëherë? Display. Aha. Display i shfaq krejt për më njëherë. Po, a që kërë poska dhe tasks atje? Po që kjo është tasks, a që kjo është një variabël e re, që une po e mledhi këtë stringun për ma vonë me bo inner HTML. Se më po është array në altë. Ta provojmë që shto, vedhëm pak, for let i 0, jam e vogël se tasks length i plus plus, nëse tasks e i-ës është si tasku, dhe më thonë si që kjo tasku që pëj vjen, atëherë task e i-ës është e barabart me një task, edhe tash uhem që ka për në thëtë. B-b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 -
tasha. Vetëm pak, update, b. Okay. Cannot assign to read only property 0. Cannot assign to read only property 0 of string b. Vetë që pak, që ka bëhë tash, task e i-ës, kjo e këthen elementin, e barabart me task, task e i-ës, new task, vetëm për i zëvendësojmë vlerat, në reshtin 76, të më dhëmë që tu nuk po dënë me jabu assign, kështu, pse, për shkak se po thot read only property 0. Ndalu të shohim çka mundet me kon kabimi. Çto let, këto i kemi thirë mirë. Prompt është mirë. Tash vetëm pak ta shohim që to apo ma këthen elementin, kjo duhet me këthi console log elementin 1000%. Ja kështu, dalë të shohim. Update, b, ok. Ja tash kjo po e këthen bën, që është sakt, do po e këthen këtë, cilën na po tentojmë, cilën na po tentojmë me mbishkru. Task e i-ës e barabart me një task. Provo console log një task e të prof? Console log një tasku, console log një tasku duhet me këthy stringun e ri që ajo b që i po jepët ose më varsisht se qka japim. Ta shë provojmë, ta fshim këtë, update. Show on console. Qeku është, qaj e vlera këthejhet, vlera e re. Qka unë nuk jam të pa për momentin, është se pse nuk po hinë këtu. Në dhëmë pse nuk vi bëhat asajn kjo vlera e re. Uh.
Tashun e nuk po du me thir po du me thir filter në brenda kësaj për shkak se rrit kompleksitetin e algoritmit. Unë nuk po shof dhe një gabim, kjo duhet me ndru vlerën, po edhe mepi atje duhet me ndru vlerën. Vesh në pas dhe një detaj që unë nuk po e shoh për momentin. Ia 0, ia, ok, kjo lupi është mirë, në këtë rastin që janë të barabarta këto kthehet mirë, ndalëvesh t'ja baj kështu njëherë, ti them tasks pik push, ta shumë ja po e shtonë në fund. Diçka, diçka do. Okej, kjo po shtohet. Në thonë, qëtu diçka kemi gabim që unë për momentin nuk po e shof qka. Task e ijë se barabart me një task. Ta shumë si ishtë ai funksioni. Task, splice, task, një, kjo e fshin, nuk ban, tasks e ijës, task, le ta provojmë edhe një herë, tash nuk kemi ndo një error, vetëm pak. Ok, tash nuk kam error, po nuk pëzavencon vlera. Ta duhet me thirë display në mas ifit. E kemi thirë, që këtu. Kemi po update, mande e kemi thirë display, ap shef? Shtë thirë, që tu tash nuk po moj me pose. Pse nuk po... veç pak, që ka ka bo tash e ka ndru këtu nële, veç pak? Refresh, kur me baj kështu, po shkryj diqka, këshyre A, B, C, OK, kjo po kthejhet në B. Në më thonë është që tu, tu bo, diqka gabim. Në lurën atash të shohim vetë se, që shë patëm atë herën e kalu me atë pjesën ku e zëvendësojshmi një, vlerë, replace array item value. Me slice. Value. Dhe pak. Qa ka bon ki? Index off. Index e ka ndru që shto. Në të natë njejtë njemi të. A vetëm pak. Po ija. Do me dhona po e qatë index po e përdormi. Ashtë në regull. Po ndalë të ashojmë këtë var i në D. E kemi tasks. Index of, index i kujna i taskut, i qësaj qëtu. Edhe ta shqesojmë nëse indexi është majmë se minus një që të në thotë ka këti 0 ose 1 ose më varsisht më falni cili është indexi. Atër i thojmë tasks e indexit e barabart me vlerën e reme që të një taskun. Second, clear to, refresh, new, ok. Dhe nga pas mi pos gabim atë, jo gabim, po në qatë mënyrë nuk po përëndroj ka vlerën elementit në arej. Ok, kërkoj ndjes për këtë kohë që e hombëm, është në regull, edhe qka nga kam betë pi krudit tjetër, create-in e kemi, update-in e kemi, delete-in e kemi, qka dashtë tjetër e rgjës edhe search-in, apo? Searching pa tashë. Searching, ku me e vendos searching? A e bojmë një buton shtejes që tu, në vend create search, që kur shtypët me e search që atë item. Pikërish, ose si për created, ose poshtë. Okej. Po e bojmë kështu këtu offer, se sa është shumë me rëndësi, vetëm sa tjetë ashtu. A create task, search task, primary, edhe search, është në regull, vetëm se që tinëve butonave primary tash, ti themi tasks, bëtë në
primary edhe btn le themi default let can border radius 0 pixela important edhe tash të bëj themi default vetëm se ta bëj clear cache-in veç pak let jetë kjo warning për shembull ose success edhe ta shoh çka kam bën e gabim btn primary btn success kjo duhet me thon border radius 0 pixel është mirë pse nuk po e bën ta shohim ajo më falni unë e pas na bën këtin vetirave këtu poshtë çka duhet me i thon unë është në card me undru këto më falni është në card do me thon pick card në mënyrë që shifne, që ka deshta me arrit, kështu që mështë ketë hapsira, tjetë krejt ashtu bukur, edhe në card form control e kësha ndru, kësha bo form control, realisht, kjo mund tjetë bashk me këto, përshka kësa është e njejta, edhe tash, po duket pak ma bukur, create edhe search. Okej, ta implementojmë pjesën e kërkimit, çka kemi? E kemi prap këtu const search task. Falni. Search task document element document get element by id search task. Edhe mbi këtë search task btn e thirrni i shtojmë një event handler që është click e mandej e trajtojmë tutje, i marim këto të njëjtat, ja kështu, task edhe new value, mundemi me i marë këto, edhe me i thonë, që kam këtu, task value, nëse nuk është test brast, performoje searchin, search task ose search po i them këtu search këtu po i them search field këtu po i them search value nëse search value nuk është zbrast atër performoj e searchin edhe display taskat e ke shkrugat në search field ku? Apo më falni field në regullë është edhe task kjo është mirë nëse search value ta është që tu task nuk është po është search field është në regullë edhe që tu ta është që ka duhet me bo që ka duhet me bo këtu është me i thonën që saj ku e kemi tasks me shtu edhe një tjetër edhe me i thonë search edhe tash këtë të display tash realisht që tu po i themi document get element gjithmonë mundemi me bo refactor me zvoglu kodin, po vesh ta bojmë njëherë funksionale. Në dhëmë që ashtë tash taskat, vedhëm pa ku isha të punu, që tu, që kjo tash leta ketë style display none, kuptohet nëse ka gjithë taska. Tash kjo nësë, ose hajde e implementojmë brenda search-it. Po e fshikat, po e bojmë task search edhe task display. Qështu, kishim ujtë me manipulu të search i qka kishim ujtë me bo qëtu. Search task, static search, po e lipë me një task caktume.
Qysh e bojmë, a ka dikush idenë qysh e bojmë? Shumë është simple. Bazonë në rreshtin 82. Gencë, Gencë, a ki dhe një ide që shme e bo? Andë, a ki ide që shme e bo? Sazan, Rushdi, Fisnik, Ergys, Krejtjo. Tregom një ide që shme e bo. Që kam duhet me bo? Duna me bo filtrim, apo? Me filtr, po, arrova. Bravo. Dhe bëjmë filtrim komplet të asë. Sër që është filtrim, bravo. Sër që është filtrim, që ka po bojmë, ta bojmë që mësë mi fshi që to, mësë me hup që to, pa ajde po e bojmë ne, letë humbin, së është problem. Vetëm sa ta shifë një sërqin. Letë humbin, së është problem. Static search, që ka po i themi? Ta shi themi, ja këtë njëjtën mund e me morë. Këtë njëjtën, vetëm se tash në vend se me eliminuat që nuk është i barabart, une i them me ma këthy vetëm atë që është i barabart. Dhe me thonë, filtrohen items, që ka ka items, a bëcë, une kontroloj. Cili item është i njëjt me, më falni, cili item është i njëjt me search, unë e këtë vlerën që ja plet temi C, vetëm që ata me ma këthy si are i të re. E tash këtë duhet qenë funksionale nëse, kuptohet, nuk kemi bodë një gabim. Ok, tash nëse tentoj me i bo search në të zbrast, po e ban me ngjyrë të kuqe, është në regull. Nëse shkruj diçka, ta këshim bo edhe një diçka. Ok, hajde, së është problem, mandej po e boj. Deshta ta bojmë që kur nuk ka items, me edho një mesaj, me thonë nuk gjenë dhe të ke element në list ose diçka. Po hajde ta shohim këshu me lypë bëjen. Search, ja ku e kemi veç bëjen. Me lypë cëjen, po fshijet krejt. Pse po fshijet krejt? Për shkak se kjo zëvendësohet. Kur bojmë filter, ajo e gjenë veç ta zojmë ajen, edhe këto i eliminon, mbetet veqa dhe nuk ka, do me thonë, items që ka me kërku. Ta është për me bo funksionale, duhet pa tjetër me local storage me e pas, falni, po mundemi me e bo edhe ndryshe, që ashtu që shtash, do me thonë, që to taska që të shka janë me mbet, ja shifne, me e bo kështu, me e bo një display, me pas e më një kjo display, ajtë po i thamë search items, search tasks, edhe tash i themi këtu, është mirë, vetëm se tash, po e bojmë nam i abo pas listën e re. Po i them underline ose new tasks ose filtered tasks, po i them qëtu display filtered tasks, këtu po i them filtered tasks, edhe tash në vend të kësaj tasks e kam filtered task length, po tash mundemi he këto ose letrin këto eventet që janë për update dhe për delete, që tu tash vend tasks e kam filtered tasks, edhe tash të e kam dokument është në regull, mirë po këtash jo të kjo tasks, po ta bojmë një div tjetër search, ku shfaqen që ato që boj search i rasim, ja këtu, edhe tash këtu që ka po bojmë të search-i, e kemi tasks, këtu po i themi filtered tasks, edhe tash po e thirim displayin, që shë e pa të emrin kjo, task, që shë e lash emrin, display filtered tasks, me filtered tasks, edhe tash këtu ku e baj, search-in, nuk e kam këtë display në tash. Qa fa këmë bodë një gabim, bë search, filter tasks is not defined, 106, në dalëve shpak, qa këmë bodë këtu, 106, në më thonë, duhet mi thonë let,
Kështu, refresh. Sigurona që s'kam gabim, le të themi bën search. Ja ku e kemi tash ku po del e re. Unë tash që tu më i mi thon kur të bën këto, më i mi thon nëse filter task pick length është më e madhe se 0, mundem me i thon me u shfaq këto tjerat, mirë po, document get element by id tasks style display none. Qa i bje kjo, i bje qështu. Qa kom bo, none is not defined. Okay, doki. Search, ja ku e kemi. Nëse e baj refresh, prap dalin ato që i kemi. A është në regull, apo e kuptoni? Pa. Muj me pasë një tjetër buton që del pas search-it që kur i tham close, i qetë këto pa pasë nevoj për refresh, po ata mundeni me implementu edhe jo. Besoj që tash, po e kuptoni që ka pëndodhë. Jemi të bo pa, me vanilla JavaScript, ka metoda shumë më të lehta, me React, me Vue, me jQuery, me diçka, që ka doni me përdorë si librari, po këto na vetëm se për me i, po, me i rifresku njohuri që i kemi marrë për gjatë modulit, po i bojmë këto. Sa i përket detyrës që keni me implementu për gjatë javës, mund të diskutojmë mandej. Mirë po, sa për informim të këtyre që na ndjekim për mes YouTube, do të kemi një javë pauzë, ku ndjekësit live të bootcampi do të bojnë një site të ri, ose një, ku ta di, një plugin, ose qka do që dëshirojnë me implementu, mbalni me implementu, edhe për gjatë javës do t'ju jap support, do t'ju jap mbështetje në realizim të taskut, në fund javës do t'a kemi një sesion ku i shohim projektet, nëse mund t'i them, po projektet, realisht janë projektet e studentve live qka kanë kodu, e mandej pas, si po i bje, një javë, një ditë, do të vazhdoj me modulin e ri Vue.js. Edhe ju të nderuar ndjekës virtual për mes YouTube-it, mundoni që brenda javës të realizoni diçka, e dini ku mundeni me na gjetë, në Facebook për programera, mundeni me postu qka ju keni kriju, mundeni me postu qka ju keni kriju, edhe mundeni me kërku mbështetje prej njerëzve që janë këtu, ndjekëzve që janë në grup, po gjithashtu mundem edhe unë në më ju ndihmu diçka në ndërkohë. Këtu po e përfundojmë, ndërsa me ndjekësit live po vazhdojmë edhe pak minuta për t'i definu çka sakt është kërkesa e detyrës. Natën e mirë.